Për njëjta ishtar që ke bishën e Romës, ajo Babilona e Madhe, është e njëjta strukturë që implementohet sot e kësaj dite në Shqipëri, brenda apo jashtë institucioneve apo fetare apo jo. Dhe personi që masandaj u eliminua në Amerikë ishte fuqizuar dhe kishte brenda në familjen e tia personin që shikon dhe del duke gënjyer në për mediat. Ajo ishte dhe ajo është fuqizuar dhe të shikosh evidencën të një personi me simbole që vesh ajo, me atë falsitetin që del dhe flet dhe e përqafon pasaj ai që do flasim më vonë. Dhe neve nuk kuptojmë aspektet frymërore dhe shikojmë persona të tillë që janë të fuqizuar dhe janë të verbuar në mendjet e tyre dhe eliminohet tjetri sepse është një situatë emergjente ande dhe në vendin tonë dhe përtej. Kur shikon simbolet të asaj, të shoqes së tia në Amerikë që u hoq, që masandaj ai personi në ratë të parë deklaron dhe është video dhe do kemi kohën të flasim që tani në Amerikë integriteti dhe themelet dhe sjellja që një amerikane si grua duhet të ketë, duhet të ta marrin nga Maria, tha ai vetë me fjalën e tij. Nuk tha që Amerika ka nevojë për Mesian Jashuan për Krishtin, po pas ka nevojë për Marian, tha, sepse nuk është lartësuar mjaftëshëm nga besimet e ndryshme dhe ajo është shpëtimi, tha me gojën e tij ai. Charlie vetë. Masandaj, dele shoqja dhe flet gjëra të manipuluara të një sistemi që ajo po fuqizohet dhe ka kohë me jezuitët, që ajo ka shenjat e saj dhe masonike që janë të përfshira prej kujt, prej atit të saj që e përqafon në dhe çdo deklarime që bëjnë dhe ftesat masandaj, sepse vetë Charlie tha që do të na mbështesi në faqen e përsosur Roma dhe ai që vendos tani tha në Romë.